Dëgjues dashur, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit pasdites sportive dhe tashmë është për një temë krejtësisht tjetër. E ku së bashku do të diskutojmë me dy prej njerëzve kryesor dhe po them me kryesorët që erdhen edhe medaljet nga kampionati mesdhetar i karates, i cili është mbajtur në Itali. E këtu me mua është treneri Orges Arifi, po ashtu është edhe karatist, por që përfaqëson kombëtaren e Shqipërisë. Orges, mirë se erdhe. Kurse për herë të parë kemi në studio Elmedina Istogun, e cila është karatiste dhe ka fituar medaljet bronzë në kampionatin mesdhetar të karatesë në Itali. Mirë se erdhe Elmedina. Faleminderit, mirë se u gjeta. Hera e parë, çysh po duket në radio, në fakt tek ne e ardhur për herë të parë, më duket. Po, feks, po duket shumë mirë, ambienti mirë, punina është lirë, kështu që krejt okay. Cili është suksesi i Elmedinës dhe si e keni përgatitur këtë garë për kampionatin mesdhetar para se të arrini edhe të fitoni medaljen? E di që është medalja e bronzë, por edhe ekipor medalja e argjent. Po. Faktikisht na e kena pas për dy javë dy gara. Me parën e kemi pas në Austrinë, Salzburg. Jemi përgatit shumë tema ose për Salzburg edhe për Mediterian. Fatë këtë sërë sene nuk kanë shku shumë mirë në Austri, nuk jam nishë mirë edhe luft këm humbë në luftën e parë. E kom ditë që nuk ka qenë punat e përgatitjet, se përgatitjet e kemi pas shumë të mira, po vetë së kohën dita em nuk jam një mirë. Edhe e kom ditë që ajo ka me marë mësim që me vazhdu mirë për Mediterian. A ke pas në ardë dyshim për mos më arritë në pjesën e suksesit në kampionatin mesdhetarë? Jo, për mesdhetar nuk më pas dyshim, për Salzburg nuk më pas dyshim, më do këtë edhe që kjo pak më ka qitë prej sistemit. Për mediterianit, këmë ditë, jemi konë shumë qitë, edhe me trenerin Orgesin jemi konë shumë qitë, kemi folë, kemi kesh, edhe pse këmë hekë shumë kështu për kilogram për para, po prapë ka shku që shka mirë, edhe këmë ditë që mundem i mja dole edhe ka shku të për mirë. Orges, si është puna me Elmedinën? E di që i treneri saj, sa e kitë vështirë dhe sa e kitë letë me punu me Elmedinën? Po, me Elmedinën e njëfë shumë të pe që me e nane me karate, Elmedinën e njëfë si fëmi dhe më kanë kemi u shlu bashkë. Para se me kanë asi këtë rolin trener Garus, kemi qenë për para dytë Garus, kemi pas trener Shqipën. Ndërsa ta është puna me Elmedinën është punë shumë e letë, Elmedinën është një punëtore mjaftë madhe, punën shumë. Edhe unë e këmë planë edhe para shumë, edhe këtë të emision të këte, ma erë, të këmë planë që Elmedina është një ndërgarusët me potencialit Kosovës për me sillë medalje evropiane e botërore. Edhe dita ditës është duke dëshmu, vetë si vjetë Elmedina ka pas një vetë fantastik, do më thonë, të rezultatev. Elmedina ka pas pak problem se ka ndru kategorinë, nuk e ka ndru vetëm një kategori, për dy kategori ma poshtë, edhe keme pas ato dëshimet, kërë ndronë kategorinë, dhe sa të bynë mu adaptu në kategori 3, për Elmedina o adaptu shën shpejt, dhe më thonë tash garan në minës 61, dhe këtë vetë ka pos paracitje fenomenale, me thonë pejt duke fillu pej janarit, seri a në Athin, e ka zonë vendin e 7, pasaj në kampionat balkanik vendin e 5, është medalistë në kampionë në ekipore për universitetet, gjithashtu medalistë balkanike në ekipore, edhe tash së fundi kërëzoj dhe më thonë këtë punje veqare e kërëzoj dhe me medalje kampionat mesdhetar. Ke pritë ma shumë nga Elmedina përveç ose ke besu në potencial që mund ma rritë ndë ma shumë se këtu medalje dhe cilat ja përtuva? Normalin e thëmë, Elmedina është potencial për medalje evropiane dhe botërore në individuale, dhe më thonë kur është potencial evropiane dhe botërore, i bje që këtu gjitho garë për Elmedina së në 5 medalje, së është me kualitet i ka gjitha ato. Edhe në këtë garë, Elmedina ka mujtë shumë letë edhe me fitu vendin e parë, dhe më thonë, është në luft që i upin këtë në Garusës nga Spania, ke shumë luft e afert, ke për nuansa, dhe më thonë, ka humbë, edhe për ndajë Spanjolla e fitoj, dhe më thonë, finalin e fitoj shumë letë, dhe më thonë, luftën matë shtirë që ka pas Spanjolla, ka pas këndër Elmedina, shkru që normal për Elmedina gjithë pesën. Jo vetë medalje, po edhe medaljetarit. Je edhe si garus, po je edhe një dhe në kohë dhe si trener. Cilat janë ato sfidat që duesh me i përvalu kur arrin të ushtrosh një atlete ose karatiste? Po, da dojnë, si garus është, më i me thonë është si garus është ma letë, se menagjën vetëm vetën, dësa se trener dëshme menagjuri vetëm një garus, po dhe shumë garus tjerë.
edhe nuk është ajo ndjenja e njëjtë. Po me gjithë garu që ka i kam, du më thonë kuptohem shumë letë, nuk ka nevoj shumë e folë, kuptohem shumë letë, kështu që nuk është nëjfar probleme, jam adaptu edhe këtë rolin e trenerit. Elmedina, a di që të është bërë kja pyetje disa herë ose dhe herët e tjera kur ke marrë pjesë në intervista, por duhet pyes, çka është për ty të përfasësh vendin dhe të arrish të fitosh medalje? Është ndjenje e mirë, është dhe me thonë me përfaqësu vendin tonë ku ka ma mirë, kur edhe pas vinë lëvdatat e publikut, urime, përfaqësu vendin tonë, përna bën krenar, është shumë ndjenje mirë. Nina shumë krenare që e përfaqësoj vendin tem, një shteti vogël që mujmë ju tregu këtë botës që dhe na kemi talenta dhe na punojme dhe na mund të vinë adol, kështu që po, një jemi shumë mirë, është krenari shumë e madhe. Je duke e përfaqësu shtetin në njërën matë mirë, por apo të shpërblen shteti edhe ty në njërën matë mirë, apo është i ngaftë në këtë farë pjese? Në njërën matë mirë se dija kësha mujtë me që, po dere dikon po, mirë është, s'pa në kohemi. Orges, kjo pjesa e marrëdhënieve me Elmedinën, lidhen në raportin me punës, sa e ki e potencove që është shumë e lehtë, por si i pret gorat kur Elmedina ngjitet në tatami ose tapet, edhe si e përballon me emocionet kur garon Elmedina? Se për ty nuk po të pësë si garus që je se e ti, se është pak më ndryshe. Në thonë drejtë ma me emocione presë dhe më thonë kur jam rolin e trenerit se kur jam garus për vete. Kur je garus për vete është një ndjenjë komplet tjetër. Dhe më thonë kur jam si garus me ne që e kom në kontrol gjithë shka. Dërsa për shumë kur garan Elmedina apo ndo një garus tjetër e klubit, ndina që nuk e kom nësë në kontrol, është pak ma emocionale dhe më thonë. Po, normal, edhe kjo është me përvoj edhe emocionet, se ta shumë emocional jëmë si trener, se sa si garus, po mene që me përvoj me kalimin e kohës në ndryshën, do më thonë, do ullën edhe emocionet. Cilat janë synimet e tua me Elmedinën pas kampionatit mesdhetar? Po, Elmedina, pas 2 muje do garoj në ekipore në kampionat botëror së bashku me ekipin e Kosovës, dhe më thonë është vlera që rime fortesa Arana dhe Elmedina, jenë edhe 2 vajzat tjera, pa Alana nuk e kam bërë listën selektor me sa i dijen, dhe kështu që në plan afat shkur, dhe më thonë që rime është kampionat e botëror në ekipore, që Elmedina të ketë një paracitje sa matë mirë, që të ndimoj ekipës Kosovës që të ketë një paracitje sa matë mirë, plinë të sej këtë që është kampionate botërore në ekipore, marën pjesë vetëm 32 ekipe nga e gjithë bota, jenë të kualifikum, do më thonë e kanë mëri normën, kështu që këto të rivajzat e kanë dëshmu jo, këto vitet e funet e kanë dëshmu që këtë garë nuk kanë më shku vetëm se me marë pjesë, po jenë edhe pretendente për medalje. Pas edhe këtë në kampionate të mesdhetar, patë në paracitje fantastike në ekipore, në gjysmën finale më poshtë në kampionët aktualit botë e Spanjës, kur im poshtë kampionët aktualit botës, normal që je pretendent për medalje. Edhe presim që mas 2 mujve kampionat botëror të jenë në podium së pako. Elmedina, që ka pret synimi jo të zbashko pra dhe me pjesën e garusëve të tjera pra në këtë turnet botëror, si dhe mos si ekipore, qëfar medalje ose të ke fundit që ka pret dhe a nje paka shumë edhe ekipët cilat mund t'jen më të vështira dhe ato më të lehta? Po, na nuk është nuk kemi ballafaqëru me ekipet më të mira të botës që janë. E jemi dalë, kemi luftu me to, i njohim, e dim. Fati jonë është që na jemi një treshe që shumë kuptojmë me zvete dhe kemi një ambient shumë të mirë me njëna tjetërën. Edhe ushtrojmë për përgatitemi edhe jemi se cila ma e mirë se tjetra. Edhe e kësi që tha dhërgese, kemi mujtë Spanjen, kemi mujtë shumë ekipe tjera të mira, kështu që përpresim që pa tjetër dojme me kohën podium, pesynuaj medaljen, ma ndaj qëfar medaljit vjen, mirë se vjen. E the që e kini një kombinim të i bërtë mirë, me letë të vjen kur je me ekip, apo kur je në mënyrë individuale? Po, së di, dalon, unë për shambull se cili ka qëri ka shumë e fitu individual, adin, se cili je bëzër. Po, me ekipore është një farë ndjenjë ma ndryshe, se edin që i ki edhe 2 vjet në Evropa dhe porreni për të njëjtin qëllim, është një atmosferë ma ndryshe, është pak ma pak stresuese, adin, qëto dalojnë.
Po për dy javë kisha më fitu, po individuale është baja gjë më ndryshe. Më ndryshe, kuptohet. Orges, cilat janë ato këshillat si trener që jepën Medinës, po ashtu edhe karatistëve ose edhe karatisteve të tjera në shkollën ose edhe në ekipin ku i ushtron? Po normal, a i shila është të më zërëzohen dhe më kanë punojnë edhe puna është ma më rëndësi. Gjela kabime teknike këto përmisohen, po vetëm nëse punojnë, kur punojnë, kur e kanë atë vullnetin, edhe pse shumë shtirë, thashë të gjenerata të reja, shumë shtirë me pas nuk e kanë ma atë vullnetin që kena pas nga për ma herët. Pikërish për këto duhet kalej, cila është ma problem? Pjesa e përgatitjes fizike dhe taktike apo pjesa e përgatitjes mentale? Definitivisht është pjesës mentale, nuk e kanë atë vullnetin që kemi pas na, unë nuk kemi gjenerate shumë e vjetër, po nuk e kanë atë para që kemi qenë në Alvin, në Erlin, dhe Blodin. Ka shumë ndryshime, Jovic. Edhe nuk është një kohë shumë e shkurë, nuk është një kohë shumë e gjatë, po ka shumë dallim. Unë na e moj men, farë motive kena pas, për shumë, nëve të shkurë kena di që përshkojmë kampionat evropian, kampionat botënor, po kanë si një andë për neve, o kanë, se na nuk kemi kanë edhe në jetë pranum. Na se kena mujtë në para menu, na e që kena me marë pjesë kampionat evropian apo botënor. E ta që shohë gjeneratat e reja, për shumë, dhe din që kanë me shku në evropiani, din që kanë me shku botënor, e kanë mas një muje garë, nuk e lenë kur farë pështypje, dhe më thonë, është shumë shtirë me gjithë atë motivimin që me luftu ata me lypë medaljen. Këto është problemi kryesor me nëjë që... Cila është e strategi që e përdor në pjesën e përgatitjes mentale? Po me nona me motivu me fjalë, po ma shumë është individuale, nëse nuk e ka garusi, për shumë, nëse nuk është e kotën e sa dush, mëjmi o thonë, nëse ajë nuk e dëmë për veti. Po na e kemi një grup, që kemi e gjithë tash, e kemi një grup, nuk e kina gjenu shumë grupën, dhe më thonë. E kemi një grup të vogël, 70 garus, me ata që janë një metu rritën që dojnë me fitu medalje, edhe e cëmë me këta garus. Qëka në qovë se vjen një garus dhe kërkon që ti t'i është trajneri i ti, apo ose i saj, edhe fillën përgatitur, të është taktike, përgatitje fizike, por që në atë pjesën mentale nuk është e ka ashtu edhe siç po thotë mendjen të garat që i vinë. Nëse çfarë bën ti në atë rast, ta jep letrat që themi ne me shku në shpe apo e bën ato që mundosh me motivu pak më shumë individual, tek e funi secili ka emrin rezultatet për vetë, është sport individual. Por që edhe ty të harxhon kohë. Po normal, po si trajner që je. Që shumë në thonë, kur është një garus, nëse është në stëm trening, nëse është i disiplinum, nuk ka lidhe është i motivu ma jo, për nëse është i disiplinum, nëse është gjithë trening i regull dhe punën shumë, besë që edhe motivimi tani automatikisht ka me ardhë, dhe më thonë, saj i ka shpënzu gjithë, 3 mujë për shumë, ka shpënzu, ka 2 janë ditë në trening, normal që motivimi do i vijë edhe atina që do e ketë në dëshirë që me pas medalje. Mëne që qëllimi kryus, qëllimi kryesor i një garusit që do të më pas, është më pas një cak, do të më ditë për shkak Medina, do të më ditë për çka është ushtruar dhe ku i ka atë synimin. Edhe kur e kini kur ja bën veten në synim është më lehtë tani me mrit e. A ke pas ndonjëherë kso garus për shkak që nuk kanë ditë qëllimin? Shumë ka pas garus që shkojnë që lajnë që shumë domethënë. Po shumë pak kanë mbet që janë ala domethënë që janë kanë ndryshuar, nuk e kanë gjithë ata atë synime, nuk e kanë atë motivin e vetë, po kuptohet. Elmedina, cila është njëran para se me hinë ngarë, para se me hinë në tapet ose tatami për ndryshe, cila është aja njëra që e përgatit vetën psikikisht ose mentalisht, sepse din që fizikisht ose edhe njërë taktike e shumë e mirë, por nga njëherë edhe këto tjera të loj probleme ose faktor të tjerë ndikojnë gjatë garës. Faktori kryesor është qetësia. Mund duhet vetë qetësia. Edhe unë me Orgesin gjithmonë e diskutojmë që sa në qetë mirë me që më dinë që kjo na duhet. Se në karate dush me konë shumë i meqëm për me fitu. Se që ajo është strategia jote dhe e fitan shumë thjesht. Na që të diskutojmë gjithë, qetë, meqëm, mirë edhe që ka shna duhet. A kindo një sekret kështu para se mi hingarë? Sekret. E të kom një sekret, kështu që ja thëmë vetë gjithë, është kërë të nko pak qaj stresi, se të kom një farë si adrenalin ose si stres, gjithë e thëmë vetë të mustanin se stresi është shokë e të majnë ngusht, jem su që so vjetë me qëta, edhe veç vazhdo. Dhe që shë mënura mësë me pas stresin armik, po mik.
edhe me marë pozitivisht edhe me vazhdu qashtë. Me ushim, se jarë, a ka ndo një ushim që e preferon para gores? Ka shumë ushqime që i preferoj para gores për që së mui mi bu edhe mi hunger, se puna e kategorisë dhe dietave. Po, kështu, në qa ditë gara, këm qif, veç kështu diçka letë që mos më rënu me pa sa ma din. Barët edhe prej sportista, dikush ka qif me hunger shumë, munima, unë e jo. Këm qif pak, thjesht edhe munima letë. Orges, gjatë një deklaratën të ndëgjuar nga një prej futbolistëve që ka luajtur për kombëtarën e Shqipërisë, bëhet fjalë për Altin Lilën, dhe e tha një deklaratë që mu më bënin për shtypje kogja si shumë. Tha, nuk e kemi pasë ndalume me hongër kebab, ose që baba që e dhejmi në këto, po para gares, para lojes, ta, shkysha hajshë a tha që baba me një vend sekret, edhe si isha në loj, këmë dhonë ngollë, dhe ke. Do e dhe ka pasë që janë për ushimeve sekrete, që është këmë një vend kështu, a ke pasë në do një, a ki në do një vend kështu sekret, ti? Ose qa bon para gares? Unë personalisht, po edhe El Medina tasht, na e kemi problemin matë madhe kemi peshen. Se jemi dy kategori tolta, dhe më thonë. Edhe kemi normal kilajën e kemi shumë matë madhe se kategoria jo, në kështë që problemin kryesor na e kemi me peshë. Është shumë fështirë, dhe më thonë, me mëran peshen që dohet për gara. Më thonë drejten, na mashtina shta e kemi me unë me u kilajën së pjesën e gare, se dhe më thonë e kina dy gara në start. Gara e parë është qysh me më ranë peshë, edhe gara e dytë mas e që u këmë peshën, dhe më thonë tani fillojme me nuk për gara, është shumë e vështirë. Po këto për shambull, nuk mundet edhe për të regoj, nuk mundet me bëjë gjithkush, është shumë vështirë me rarë. El Medina për shambull para një jave, pas gare Salzburg, ka qenë 5-6 kg ma shumë. 5-6 kg. Për këta i dalën edhe El Medinën me garus tjerë, se ka atë mentalitet dhe më thonë kur dëndi qka dhe e bënë. Se është shumë shtirë të mi thonë, dikë një upi 5-6 kila, 2 ditë nasha nuk do të me pi ujë, nuk do të me pi ujë, do të me dehidru, dhe ku nuk shkën ma, dhe më thonë shkën delin dhe dehidrem të komplet. Kështë që është shumë shtirë, është svitë shumë e ma dhe pesha është, edhe po do të me mbajtë s'kem që bëjmë. El Medinën e ushtrije kanë java e ferit, a jem për ty dit e ferit kur jem këto mi hop? 5-6 kila për dy ditë. Shumë janë ditë të ferit. Me të vërtet, për në ma është shumë e fështirë, është e shef vetën të dehidru, edhe ma e keqa dhe ftyra ndryshën. Total, komplet ndryshe. Dyshysh, tani ma ndej i kja të procedurat, jo me prit regjistrimin, jo me prit matjen, ty do këtë që krejt bota është këndërteje. Teresa të pesh uj, ma ndej për bukt nuk është tani shumë, vishë për uj po. Shumë është e vështirë. A ndikon për shembull kjo pjesë që ti duhet të humbësh 5-6 kile dhe me pas edhe ngarë? Ndikon, po për shembull varet sa ditë i ki. Për shembull na që jena mësu tash mi pas 2-3 ditë kështu pushim, na u duket wow, shumë mirë. A me pas nesëm, për shembull është kogja e vështirë, derisa ti kthesh lëngjet, se trupi normal lufton për me pi, e na nuk ja dhojmë që ato. Po, ama jemi mësu që me bu. Ndikon normal. Ndikon besoj performancë, nuk më nësh. Nëse u 5-6 shkila për 24 orë, normal që aje ka me ndiku edhe në performansë. Po me nëmë tani me këthuj sa ma shpejt lëngjet, me këthuj kilat që kemi pas para. Cilë është dhe që ka preferoni pas përfundimit gares? Cilë është ndo një prej vendve që e gjenë ju qëtësin kur këthejnë për shabu në Kosova? Këthejmë në palestrën me erë, dhe më thonë. Djelën e krymë garen. Nuk përshonë heqë. Heqë nuk përshonë, se kemi aktivitete me erë një pas një është. Ajde ndoshta ndodh në anësinë shumë të lotë një ditë, dy ditë maksimum në pushim, po me erë ditën e trejtë nashta veç jem kthejem ato ku e kena ku i na kanë para. Kush është personi parë që komunikoni me përmes telefonit pas fitores ose pas arritjes së qëllimit? Po me familjes normal. Unë më përvejtë me familjes edhe në dinamë se me familjes. El Medinë? Po, onore dhe babën edhe faktikisht e kemi edhe Alvinin. Alvin Karoqin, që e diskutojmë andej me të pse hupe, që abone, që shkoj e qështu, që ta dojën personat ma që i thire me njëherë ma zgarave. Kritikat ma të shpeshta që i merë prej orgesit cilat janë? Kritikat, ka njëherë i marë përshamull kërë të shtoj pesh, dhe pse kështu ka të shumë, e para. Ta një mandej në gara, mundet me mërtit, se une zakonisht jem një fartipi që i lo senet si në zgjohë,
edhe për shkakun si ti më kërr, ai ke marr pasaportën, ai ke krejt, ai ke letrat, dokumentat. Për çdo atë s'ka faj se unë kam një herë dimi atë për u i harroj senet. Edhe për çdo senin vërtet më as shumë ti që i lona asgjë. Edhe kështu për lufta, kështu zakonisht nuk më vërtet. Do thotë çato që ke dashur me bue kena bu, edhe merrem me vesh shumë unë ngoj për shkakun orgesën. Në fakt strategjinë e luftës sa më ka orgesi krejt. Kjo që atë më thëtë unë, ngoj kështu që nuk i ka orë rast, ja lo më mbërtit se më mbërtit vetës. Orgestja, kritiku është të njerë nga Elmedino ose... Do më thonë, a i kem këtë rolin, tash për i thomë në trener, po me Elmedino nuk jemë në ma shumë jam i nas, shumë në thonë, i na bashkë. Po se partneritetja ja pjesa e bashkëpunimit për i në... Je partner trening, do më thonë, njëjtë edhe në kur bëj lufta, Elmedina gjithësht mas me e... Edhe më jep shila dhe Elmedina, se kur i në luft për shumë, kur i në arenë, nuk i shet do të gjana që i shojn ti i në luft, nuk më nish jashtë arenës i shet do të gjana ma mirë për shambull, në edhe pëse kom përvoj për shambull ma shumë se Elmedina nashta, Elmedina shpesh mu më mjep shila, bënja kështu dhe në gjellin dhe gjoj dhe më thonë, e kem atë bashkëpunimin 100% e kem. One, këtu i kam edhe disa për i pytjeve, paka shumë janë edhe nga të muse. Por që është njërë homor që i bëni, paka shumë. Orgest, cilë është një prej situatave më të qëdyshme për shka mund që keni përrituar gjatë stërvitis me Elmedinën? Ja, këmë fi hunën. Si ka ndodhë? Së trening, parë në të bo, së parëng. Elmedinën e kemë, nuk e kena arru shumë. Keme qenë onë Alvine, Bludine, ka qenë Rolinde, keme qenë edhe do Yllë, Cena, i ka posë shumë. Elmedina në konë në vojzë, u konë edhe dhe të vojzë atira i kanë qenë, po me Elmedina në kur kena bojë luft nuk e kena arru, do më thonë, nuk e di pse, u konë ma luftarake, edhe në erja këmë të i pa jeri më në pusë. Elmedina, dim që kjo pjesë e karatjes ka shumë levizje, nga njëherë, në rrasë e këshyrë mi në kështu me sy, të këtë pa ka shumë si valzim. Dhe, që ose i shëftuar në Dancing with the Star, atë të pranueje? Së di sa e mëj me kur në tipi skenave, kështu më përqen shumë, valla me tregu drejtë si emision, në ashtë edhe po. Vështë të trenirës më kështu, sigur. Bore të para gara. Orges, nëse do të ishe një superhero, cilat do të ishë në ato fuqitet tua të veçante në stërvitje, dhe ato të mund të më poshtësh, karatistet të tjerë me një magji. S'kam nevojsh. Një po është pa magji. Ja, s'po di një seriosisht. Nuk i di. S'po di. Naj superfuqi që qanë në pozicion. Naj superhero, për shamo, si do t'i shte qujt. Kam shpecin. Elmedina, ke ndonjë ritual që sharak për parandesheve që bëm për qeshur dhe trenirin? Po, e kam unë e lut në gjithë. Para se me hingora, edhe këta këtë keshën me bëmëtojnë. Qa u ljotë që atë të snimoj zotë, ja, s'ku gjo. Sa gjithë keshën me që cenë. Ama po, i kam këto lutjet e mija që i bëjt gjithmonë, për para. Këta kolekte mi si janë shumë besnik, këtë fejmë, që ata. No, jem, po... Pashtim. Orges, nëse do të duaj të krijoje një leqë për karatin, cili do t'ishte... Cila do të ishte prej ligave me të shmendura që do të bëjë edhe atë leqë? Dhe ne, fajs po këtë leqë. Nëse do të ishte punat që ti do të krijoje një leqë për karatin? Në regull të rejë ose? Në cilën ligë, prej ligave që marrin pjesë karate, do të bëjë atë leqë? Si shambull me marrë. Po, si shambull. Sërja, për shambull, qëfar ligë kështë e kriju në sërjat karates? Qa kësha marrë në për karate në Kosovë, kësha marrë një lesë për shumë që e ka federata e Kroacisë ose e Macedonisë, mënyrën e gjelën, që e gjelën nga Rusë, për që e seleksionojnë për me marrë pjesë në Evropianë ose në botërorë. Do më thonë e kanë me regullore, dhjetë, unë e si orgesë do të me ditë sakë që ka do të me bo për me marrë pjesë në kampionatë Evropianë apo botënorë. Ato i marrë lakmi për shumë këty në do shtetet që i kanë ma justifiku me këto regullore. Elmedina, të ka ndodhë ndonjëherë që të blokohesh në një garë dhe ki filluar të qeshesh? Ose dhe në stërvitje, pse jo? Sërë që përmbaj me në mirë që më ka ndodhë ma e fara ose specifik kështu. Zakonisht së mbjaj me në kesh heq aty e kur t'jam, kështu që jo së besaj. Trening në ashtë po. Trening e të prënga, po. Trening në ashtë të më kesh e të më rajsen.
Orges, dhe Elmedina, kjo është pyetje për të dytë. Si është ndihesh ti për fasën Shqipërinë dhe Elmedina për fasën Kosovë? Po është një ndjenjë interesante, na nuk jemi vetëm në klub. Na në klub, ta tregoj pak për këtë Ajgare, në klub ku ushrojmë pallatin e Linis, e kemi flamurin e Kosovës edhe Çipnisë domethënë. A ndani kështu? Edhe ne ja këta ka flamurin e Kosovës së salla më e vogël, na gjithë apo këtu në Vjoshkën e Knejna, na Çipnisi na këta hapësirën më të madhe. Po është ndjenjë interesante, është ndjenjë e mirë domethënë për një klubit me përfaqësu me pas garus për dy kombëtare. Çka është edhe më interesant, neve na ka rastisë edhe mund ndesh edhe në arenën ndërkombëtare. Kena po luftë për shkakun Kosova me Çipninë. Për Kosovë, për Çipninë më kanë Alvin e Bledine, për Kosovën për shkakun ka qenë Jule Cejna, ka qenë Erlinde, edhe u desh në ekipore na ka rastisë shuar të mund ndesh me ata që po ushtrojnë për ditë bashkë, domethënë nuk kanë një ndjenjë shumë interesant. Elmedina, për ty? Është ndjenjë e mirë, shumë e mirë. Unë shumë jam e lumtur edhe e du kombëtarën e Shqipërisë që është e du të Kosovës. Normal edhe të klubit tam janë aty, ushtrojnë bashkë, po jemi klubi vetëm që ushtrojnë dy kombëtare me një vend, kështu që është shumë mirë. Të shushojmë gara, tani na vjen mund da. Na shkojmë të Shqipërisë, ta shkojmë të Kosovës. Që është komunikone tani për mes telefonit? Komunikojmë mes me ta. Orges, qëllimet, objektivet, me qenëse ime dhe në fund të vitit 2024, cilat janë, ose dhe për vitin e arshëm. Si garus, po. Por të se vjet e kom në bëllën, do me thonë, nuk do, vetëm mujnë tjetër marë në pjesë e kemi kampionatin e Shqipnisë, po në gara ndërkëmtare nuk ka, kam baru gjitha garat për mu, vitin tjetër në pratin e vetë shumë e vështirë, fillojnë Premier Ligat, fillojnë është kampionat e Evropiane, edhe është fund është kampionat e botënor, ku jim të luftu për normë, do me thonë, ta sfida kryesore kam e kanë me kualifiku në kampionat botënor, njëm shumë afër, edhe sfidën kryesore do më thonë e kam Premier Ligat për me mëri normën për kampionat botëror. Elmedina, njëre individuale po ashtu edhe ekipore? Unë e njëre individuale edhe unë e kam bëllë me mëngarat, shëqër zotit e kam kry me sukses me medalje. Qëllimi unë është tash ekipore në nëntor që do të shkojmë në Spanjë, që ato i kemi synimet, për ndryshë individuale deri në vitin tjetër s'kemi kur që. Diçka për fund, Orges? Jo, veç të falemderoj për ftesën, një gjithmonë na kene e të ofërë, si në kushkojmë në gara, dhe më thonë edhe i pasqyrojnë ato rezultate tona, kështë që veç falemderoj edhe të falemderoj edhe për ftesën. Elmedina, diçka për fund, mesazh për ata cilët dëshiroj me marë pjesë me sportin e karates, cilit do t'ishti? Mesazhi është veç më zbëdërzu kur, kene mi arrit një dit, edhe me punu sa ma shumë. Atëherë, dëgjues dashur, së bashku pra ishëm me Orgesin dhe Elmedinën, të cilët janë pjesë e ekipit të Prishtinës, por që në mënyrë kombëtare ose përfaqësuese janë të ndryshëm. Orgesi për kombëtaren e Shqipërisë, kurse Elmedina është për Kosovën.